Të nderuar teleshikues me mbrëmë dhe mirë se vini në Horizontin e Sotëm në Radio Televizionin Adrianet. Sot, tema është disi e veçantë, do të flasim me një grup gazetarësh sa i përket ristrukturimit të Partisë Demokratike, kuptohet duke u përqendruar në degën e Partisë Demokratike në Durrës. Unë do t'ju prezantoj me njëherë të ftuarit, në krahun tim të djathtë është Met Dervishi, gazetar, publicist. Zoti Dervishi, mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Në krahun tjetër kam Erd Tulqinin, është gazetari televizionit Adrianet. O Erdi, mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Ai, falenderoj për ftesën. Gjithashtu kam edhe një nga gazetarët më me eksperiencë të qytetit Durrësit, zotin Artur Korriku. Turi, mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëmbrëma. Atëherë ta fillojmë pa humbur kohë. Gjithsesi, ne nuk mund të shmangim dot diçka që ka ndodhur sot. Don pavarësisht se në një mënyrë apo në një tjetër ka lidhje me Partinë Demokratike. Në sheshin para kuvendit, ne sot patëm një protest, protest e cila erdi si shkak i një ngjarje që ndodhi në Divjak dhe i akuzave që ngriti opozita. Për te arsyeve që sollën protestën, Partia Demokratike gjeti shkakun dhe organizoi protestën, si u duk? Ja vlejti, çfarë tregoi protesta? Duke mos u kufizu vetëm në faktin që akuzat kundër trafikut drogës, po duke u kufizu edhe në fakt, duke u zgjeru më tepër tek le të themi lëvizja opozitare. Jo, ka disa, sipas mendimit tim, ka disa kohë që opozita po kërkon ta rimarri kontaktin me minimalisht me elektoratin e vet, maksimalisht me atë që quhet populli opozitar. Deri tashti, këto përpjekje në një farë mënyrë kanë dështu, por sfondi politik, thënë, është acaru politikisht, dhe posinohet, kjo është edhe logoja e opozitës, është Shqipëria në protest, e cila për fat nuk korespondon me realitetin, është artificiale, dhe më tepër se sa një aspekt i jetës politike kombëtare, kjo ka të bëjë me proceset që ndodhin brenda Partisë Demokratike. Kjo është në stilin e Berishës, ka qenë gjithmonë në stilin e të bërit opozitë Berishës. Nga pikpamja e profitit politik, partijak, kjo nuk është se nuk nxjerr produkt. Pra, ky stil i cili sipas mendimit tim është shumë problematik, domethënë pse po zbatohet e njëjta manierë politike, po themi. Pra, siç na kujton vitet e 97 dhe mrapa deri në 2005. Ky është në një farë mënyrë edhe problemi i leadershipit të Partisë Demokratike. Që okay, do të pikërisht leadershipin do të diskutojmë. Na im problemi është sipas mendimit tim gjithmonë, gjithçka që janë këtu nuk përvesoj përveç vetvetes. E kuptoj. Është nga ky lloj opozitarizmi, pa diskutim që transmetohen flukse dhe impulse shumë fuqishme në Partinë Demokratike, e riaktivizojnë atë, e ripotencojnë, e rikthejnë mas shumë kohësh në betejën politike. Problemi është që gjithë këto i pagun imazhin e vendit. Do të thotë, edhe në vitet 97-2005, ne kemi pas kurba dhe variabla të ndryshme, po të njëjtës mënyrë të bërit politik, dhe Shqipëria e ka paguajt një harash të madh, ashtu si që edhe tashti, po marim, domethën po e kontekstoj, jemi përpara një momenti të trajtimit të marrëveshjes Shqipërisë me Bashkimin Evropian, po, është një moment që pritet në qershor, një vendim pozitiv. Domethën, këtu kontradikta është që në planin politik PD-ja fiton, në planin kombëtar Shqipëria humb. Do të thonë opozita ka drejtën e vet, është drejtën e vet organizoi të gjej gjitha mënyrat e bërjes opozite kështu me radhë, kështu me radhë. Por këtë kufi, do të thonë që të ishte njëkohësisht profit politik i një partie opozitare,
dhe profit politik nacional, kjo prerje dhe kjo pikë takimi nuk po gjendet as tani dhe për mua kjo është fatkeqësi e madhe. Turis ndani një mendim me Mehmetin, don kjo çfarë ndodh është le të themi mbledhje ripash e Partisë Demokratike, ristrukturimi I PD-s, mbledhje forcash, rigjenerim apo është një çështje të cilës Partia Demokratike do t'i shkojë më vërtet deri në fund, deri në dorëheqjen e mundshme të kryeministrit. Unë mendoj që protesta është protest, dhe në demokraci protest është zemreku I shpirti I demokracisë. Pra që bëjmë mërveshje fjali që nuk kam kundra protestave dhe unë mendimet janë të mia personale dhe nuk duhet të shpreh ose të përfaqësoj grupime apo të tjerë. Pra edhe që na shohin ta mirë kuptojnë, fjalët tona janë personale dhe janë opinione personale. Lidhur me protestën e sotme, unë mendoj që protesta e sotme ka dy pjesë. Është pjesa e PD-s, pra ka dy përfitues. Pjesa e PD-s, PD-ja po tenton gjej kauza për ta riorganizuar partinë. Kjo duket ka kohë dhe vetëm në mënyrë që atyre duket se ju shërben është pikërisht mënyra e protestës. Gjetja e kauzave për mua deri tash nuk ka qenë ajo që pritej, pasi problemi I trafikimit të lëndëve narkotike është problem I vjetër, shumë I vjetër në Shqipëri. Të paktën ka një 12 vjet që Lazarati etiketohet, po që kjo është mbjellë në vende tjera, janë kap toneladat, vetëm Durrës u kapën 2 tonë para I muajit të fshehura nëpër divane, dhe kjo e këtit italianët ishte diçka që sharake në raport me sasirët që janë bllokë këtu. Pra kjo është një çështje që nuk e sensibilizon popullin shqiptar, kjo e shërben më tepër PD-s për të bërë një endoskopi të situatës se si e ka brenda saj. Pra, apo organizohet Partia Demokratike apo është ajo gjendje që e ka pllojë Partia Demokratike pas 23 qershorit. Unë mendoj që këtu është Partia Demokratike është në kërkim. Unë nuk e di tash se çfarë mendimi kanë ato për diskut deri në fund, se s'ke ku diskosh deri në fund. Në demokraci qeverit rrezon me vota. Votat e 23 qershorit janë 1 milion. Në një mënyrë apo në një tjetër edhe vetë Basha. Nuk mendoj unë që është kjo. Po dhe edhe kjo që thot Basha që ne nuk duam gjëra të re. Nuk e emëron opozita kryeministrin. Kryeministri është produkti I asaj që fiton. Ndërkohë Ana Sjelltash nuk është majoranca që e mëron kryetarin e opozitës. Pra kjo është kjo dihet. Pra protesta është brenda rradhëve të Partisë Demokratike për të pa, për të mbledh, për të organizuar. Mendimi im është që Partia Demokratike po luan me stafin e vjetër, po luan me lojtarët e vjetër dhe kjo nuk ngjit. Pra ne nuk për mendimin tim pra nuk po ngjit Partia Demokratike me këtë gjë. Pra nuk po e lejnë lulin kryetarin e ri të partisë të organizojë njerëzit e vet, të ndryshojë këtë fytyrën e vetë. Pra, projekti Basha të quhet dhe kush është projekti Basha? Këtu interferon Berisha me Dvjetrit, dalin korrente të ndryshme dhe Partia Demokratike bën vend numero në këtë aspekt. Ndërsa, për mendimin tim, kjo është situata për mua që ndodh në Partinë Demokratike. Dhe unë nuk e di se si të shkoj, po ajo, domethënë, të gjitha këto proteste që më duket se është e tretë, nuk është se ka dhënë ai produkt të madh, domethënë, sasia e njerëzve që kanë për shëndet për te, ka qenë vogël. Tash I them realitetin. Nuk është për shkak që ka ngrit njerëz edhe prej tash po bëhet orta jo. Edhe e dytë ndoshta nuk është dhe afati që sikur ka fituar Partia Demokratike deri më sot, është ndoshta është një periudhë shumë e shkurtër për të mbledh njerëzit, për të sensibilizuar etj. Pra duhet të lënë majoranca të punojë, po ndoshta të gabojë dhe kjo të krijojë kaos. Për mendimin tim. Ndërkohë që përfitimin më të madh e pati Edi Rama tek protesta e opozitës. Kjo ishte një dhuratë tjetër që Partia Demokratike me Sali Berishën ja bën Edi Ramës. Ka shumë rëzitje kjo ke elektorati I majt për sa I përket reformës në administratë. Ne me gazetarë nuk bëjmë politikë, sasia e njerëzve që janë zhvendosur nga puna është minimale, shumë e vogël. Dhe gjithë administrata është ajo që ka qenë me pak ndryshime. Vetëm drejtorët nuk është asgjë hiç, ato ikin vetë s'është nevojë. Dhe gjithë antarësia e PS-s e majt është shumë e mërzitshme me leadershipin e vet, sepse janë njerëz të rrugëve, I kanë nxjerr para kryeministrisë, kanë protestuar, katër veta u vranë mes janar, janë këto protestues, janë hedh bombe me gaz të cielës, janë shkarkuar fikse me vetë njerëz në rrugë. Dhe pikërisht në moment kur PS-ja po psonte krizën e brendshme, tak del proteste që prapë mbledh elektoratin e PS-s rreth Edi Ramës dhe prapë ato bën grup. Ky është mendimi im për protestën. Erti, desha ta zgjeroj pak që nga 23 qershori e këtej ne kemi një qeveri të re që ka marrë vendimet që ka marrë. Dhe normalisht kur qeveria punon ka dhe kosto.
si kanë qenë në këndvështrimin tënd veprimet, vendimet e qeverisë në raport me, nuk pa them elektoratin, po pa them me njerëzit, dhe a janë të tilla që të kushtëzojnë një lloj kundërpërgjigje, një lloj proteste mbar popullore? Të falenderoj Naim për pyetjen, ndërkohë do të bëja një replikë të shkurtër me kolegun tim të respektuar Korriku. Vërtet nuk ishte spektakolare sasia e drogës, por spektakolare ishte forma e trafikut. Që një vend antar i NATO-s të lejoj korridoret e tia aerore që janë super të mbrojtura, qoftë për trafik droge, qoftë për trafik të çdo lloji, është mjaft e rëndë. Është pak a shumë e vërtetuar ajo profeci dhe thënje e ish-ministrit të mbrojtjes Arben Imami. Pra, që një avion të ullet, pavarësisht se kërkon një ullje me pretekstin për të monitoruar mënyrë turistike pejzajin divjakës, por forma ishte spektakulare. Ndërko, që ajo çfarë i dha më tepër shkas aksionit opozitar, nuk ishte kazusi, pasi mendoj që çështja ishte mjaft e gjetur, por heshtja prej 72 orësh e Edi Ramës. Teksa Shqipëria zjente nga një superlajm, ai nuk mungoi në panajirin e librit në Piemonte, në Torino, më pas bëri shopping në kryeqytetin austriak Vjen, postonte në Twitter foto me shitse shqiptare të Vjenës, ndërkohë që tregu mediatik shqiptar zjente për lajme dhe mungonte zëri kryeministit. Ky është mendimi im si gazetar. Kjo nuk do thotë se ka detyrimin të nuk ka detyrimet, por edhe ajo ka një polici, ka një prokurori që merr të kuptojnë ai, por edhe ajo se çfarë tha pas 72 orësh kryeministri shqiptar, nuk ishte gjë tjetër veçse për mua diçka qesharake, teksa tha se ky lajm ishte produkt i një fabrikimi nga ana opozitës. Të paktën unë e quaj një trillim, një hartim, por pa fantazi. Të vim tek pyetja që ju bëra. Që nga 23 qershori dhe deri më sot, kemi një qeveri në pushtet, qeveria ka marrë vendimet që ka marrë. Këto vendime që ka marrë qeveria, këto veprime që ka bërë, janë të tilla që të kushtëzojnë një lloj paknësie mbar popullore? Ne nga përvoja ime si gazetar terren në Durrës, shoh se ka një tjetër realitet, ai barometri elektoral i Durrësit që këtë zgjedhjet e vitit të kaluar kaloi majtas, nuk besoj se është më i tillë. Kemi shumë grupe interese të prekura, grupe të fuqishme interese të prekura nga vendimet e qeverisë Rama. Flas këtu për peshkimin, por edhe për transportin e pasagerëve. Rritja e çmimit të naftës ka patur një dëm të dyfish në Durrës, pasi në Kukës ka dëmtuar transportin urban, transportin interurban, transportin e mallrave, në Durrës ka dëmtuar dhe transportin detar, atë të peshkimit. Po kështu edhe klasifikimi i ri që Bashkia e Durrësit u bëri tregtarëve ambulant, që janë një grup për 1500 personash, të paktën mendohet rreth 2000 vet, duke klasifikuar nga tregtar ambulant në biznes i vogël me impakt të drejtë për drejtë refishimin e taksave, them se ka sjell pak kënaqësi jo vetëm tek shtresa gri, por edhe tek elektorati i majt. Mjafton të ndjekësh lajmet e Adrianetit, them se kemi shkuar në çdo skuq të Durrësit, i kemi dhënë mundësinë qytetarit të flasë dhe zhgënjimi duket hapur. Po ashtu, kësaj vale reformash të qeverisë Rama, i shtoj edhe zërat e furgonëve, një tjetër grup interes të cilët janë prekur në Durrës. Pra, të gjitha këto reforma kanë prodhuar pa punësi, pa në kryesh mendimin personal. Ajo çfarë do të duhet që unë të bëj një lloj ti bëj një lloj përmbledhje. Ka diçka që lëviz në Shqipëri, ka një shoqëri që punon, ka një shoqëri që zhvillohet, ka një shoqëri që ka probleme, ka një qeveri që drejton. Jo të gjitha gjërat i bën mirë, ka dhe një opozit që kërkon të përfitoj, që kërkon të kapitalizoj. Gjithsesi, ndërkohë, kjo opozit është duke u ristrukturuar vetë. Pra, Partia Demokratike i ka hyrë një procesi që pas 23 qershorit i ka hyrë një procesi zgjedhësh të brendshme. Unë kam dëshirë të aktualizoj në Durrës dhe du të nisë nga ju, Artur. Kryetari i Partisë Demokratike të bëjë një serim. E nisi këtë proces, le të themi, ristrukturimi me disa mesazhe në fillim. Dhe e nisi dhe le të themi e përfundoi përgatitjen e këtij procesi me një lloj udhëzimi se si do të bëheshin zgjedhjet. Udhëzimi pak a shumë e dimë gjithë se është publik. Drejtuesit aktual të degës Partisë Demokratike të Durrësit, ashtu si dhe degëve tjera, nuk kanë të drejtë të bëhen pjesë e garës.
për faktin se dega e Partisë Demokratike në Durrës konsiderohet, le të themi, humbse në zgjedhje. Megjithatë, më e mira e drejtë. Ndërkohë, të zgjedhurit deputetët, kryetarët e komunave dhe të bashkive që janë të Partisë Demokratike brenda territorit të degës së Partisë Demokratike të Durrësit nuk mund të jenë pjesë e garës. Pra le të themi kryetari I degës ose drejtuesit e tjerë të strukturave poshtë të degës së Partisë Demokratike do të jenë kritri. Do janë persona dhe në një mënyrë kjo këtu dalim shkojmë mrapa në kohë në atë fillimin e hapjes së Partisë Demokratike. Si e shikoni gjithë të proces, të pak të ndurës, dhe onë, qëfar ka gjeneru? Shikoni, imonë, nuk ka në manual demokracia që përjashton njerëzit nga proceset e zgjedhurit dhe zgjedhjes. Kjo është mendimi im, po jo mendimi im, po dhe I politologëve. Pra, që këtu zë fillë di diçka që nuk shkon. Fillimisht u tha që këto që thatë juve, deputetët, drejtuesit, nuk do marrin pjesë. Është si nxjerrë të jashtë, me çfarë urdhë, me çfarë të drejtë. Pra nuk është kjo rruga që duhet ndjek për të reformatuar partinë, për të rinovuar partinë, sepse procesi I rinovimit është një proces I gjatë, por I domosdoshëm. Nuk diskutohet, sepse partia nuk do lënë vend me element pleq. Etj. Dhe po do gëshëtu me disa tyre me eksperiencë dhe elemente të ri. Pikërisht këtu mendoj se këtu ka një ngërsh, nuk është gjetë instrumenti I duhur, sepse të jepet një urdhër. Këto nuk marrin pjesë. I shtohet sa edhe koordinatorët nuk do jenë pjesë. Pra I morë hartun listët e Partisë Demokratike dhe I ditë burit dhe juve s'keni drejt. Mu kjo nuk më duket normale. Ato janë vendimet e Partisë Demokratike dhe kanë të drejtë të tyre. Po janë çështje brendshme, po gjithsesi në këndvështrimin këto nuk më duken procedura normale. Në demokraci të gjithë janë të barabartë për të zgjedhur për të zgjedhur. Kuptohet brenda normave statutore etj etj dhe këto kritere të tilla e dëmtojnë punën. Pra mendimin tim. Tash çap si është përcjell, se ky është një proces që ka filluar që vjet. Mbas zgjedhjeve filloi me zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike. Që këtu ka probleme që po I vun elektoratit, po I vun Partia Demokratike. Mënyra se si u funksionoi, mënyra se si u zgjodh kryetari I Partisë Demokratike pa disa probleme, që dhe zërat brendshëm të Partisë Demokratike nuk është se nuk I than. Po unë po I përsëris, me fjalë duke u nisur eksperiencë ime se unë kam ndjekur procesin e zgjedhjes. Po tjetër. Pra, mënyra se si u e para punës herë u vendos arbitrarisht një antar një votë. Ti nuk e kishe këtë përcaktuar. Pra duhem lidh Kongresi dhe duhet marr vendime, që gjë që nuk u bë. Pra u dha me një direktivë partie, që për mendimin tim nuk është e drejtë. Pra ti duhet të zbatosh normat që I ke vendosur vetë në statut, I ke vendosur me Kongres, pra që këtu filloi një shkelje. E dyta, mënyra se si u hartuan listat pati probleme të mëdha, sepse shumë element, shumë demokratë të vërtet qytetit Durrësit me vjen u përjashtuan ato lista. Nuk e di kjo ishte qëllimi, por nuk akuzoj. Por pati se un kam qenë aty, kemi filmuar, kemi marrë intervista që shumë veta kontribues të mëdhej të Partisë Demokratike, votues të lagjeve të ndryshme nuk gjenin emrin dhe nuk ishte një vendimarrje që këtyre të shkruajë emrin konform gjitha normave dhe këto të ishin votues. Pra që këtu filloi një ngërç që më në mendim po e vum pasojat sot Partia Demokratike. Për të ardhur pastaj ke procesi që ka filluar që vjet s'ka marrë akoma. Pra është një proces shumë maraton. Shumë gjatë. Pse ka qenë gjatë? Pse ka qenë gjatë? Pra janë pa përgatitur me strukturat. Ka konflikte të brendshme dhe këto nuk arrit dot njerëj që të menaxhoj. Unë këtë nuk arrit ta kuptoj dot me vjet. Sepse filloi loja me grup seksionat. Partia Demokratike ka çdo qendër votimi një organizatë bazë partie. U shty. Nuk po më merr një parti. Tash në fund I kanë filluar. Ka tash në fund edhe nuk e di ka marrua apo s'ka marrua, nuk e kam të informacion, po ka qenë në proces. Me vjen dha që po jep zgjidhje shumë gjatë. Pra mund ta lësh partinë ti një vit pa aksion, po nuk patë bërë zgjedhje. Dhe nuk filloi puna nga duhet filloi, që çdo seksion bëhet analizë, pse humb. Ke humb me rezultat me bishitar, nuk e humb me sepse rotacioni mase dhe është diçka që është normale dhe shqyrë që ndodhë. Por gjithësësi me rezultat shumë madhë atërë, kjo ka nevojë për analizë. Kjo analizë mungon. Kjo duhet fillu që nga grupit, nga grup seksionet, pra nga organizatet e partijës, për të arritë deri ke forumin më I lartë që është kongresi. Mendonë se analiza është bo, po nuk është bo aq publike sa të shmundë? Nuk rezulton. Nuk rezulton analizë të jetë bërë, me fjarë, në asë një organizatë basë, sepse nuk ka një që dhe ti keni përgjësi, ti keni përgjësi. Këtu për shumë, ajo që thudje, ajo nuk kuptohet, fakti që ti e shmangë si leadership partije, deputetët, drejtuesit, kjo të regoj që ti aty e bën, po kjo duhet thuhet, një lloj përgjësie e kevu. Kjo duhet thuhet, duhet analizohet, sepse demokraci që e dhe në thapra, pëse u mundu, 1, 2, 3, 4, dhe kjo pasoj ka lënë procesin, më të mirë proces gjithëror. Këtu ka ngel puna tek to që thashun edhe këtë grup seksionat. Allah nuk, pra,
për të ardhur deri ke zgjedhjet kryetare. Edhe ke zgjedhjet grup seksioneve, nuk ka kritere të qarta. Si funksionon? Kush janë individët? Individët tu kam informacionin 2-3 se janë 5 grup seksione. 2-3 vetë emrohen, unë jam kandidat. Si e ke vetë ti kandidat? Nuk ka një forum që ty të sakton. Nuk ka një, pra, unë mendoj që duhet jetë grup seksionet, duhet bëjnë mbledhjet e tyre dhe prej tyre dalin propozimet për kryetaret e grup seksionet. Tu ka pas dhe përplasjen ai. Drejt. Unë nuk e di sa informuam me ti, po u detyrua erdhi kryetari i Partisë Demokratike, i ftuam nga disa njerëz që i dhëm Partia Demokratike procese, erdhi për të qetësuar situatën. Ka pas konfliktet deri të dhunshme me njëri tjetër. Pra kjo nuk më duket situatë normale për partinë më të madhe opozitare që ka, që kjo është situata e zgjedhjeve në Durrës. Kjo është mbas informacioneve që un kam arritur në media dhe që kam botu edhe në media. Zoti Dervishi, turi tha një proces i çik i gjatë. Edhe ndoshta nga kjo zgjatja në kohë gjërat mund dalin jashtë kontrollit apo s'është kështu, nuk mendoni se është donse se... është apo është një gjë që Partia Demokratike nuk e ka pas në traditë ta bënte në këtë mënyrë domethënë. Jo, shikoj, ka pavarësisht se çfarë mendohet publikisht domethënë edhe çfarë si shohin njerëzit raportet Berisha, Lulbasha në Partinë Demokratike etj. Fund fundit kjo që ndodh tregon që ka një lloj aspirate brenda PD-s për me ndryshu. Por njëkohësisht kjo që ndodh është tregues, si më thonë, është shpulla që po merr PD-ja nga qendra deri ke njeriu më i zakonshëm që e don PD-n edhe që në një farë mënyrë në fajza është i djathtë. E drejt. Këto janë gjithë kështu konvencionale, është fakti që kjo parti toleroi nga 1991 e deri më sot autoritetin, dorën e fortë, prestigjin, e identifikoi partinë me një njeri, me një person. Dhe tashti po paguon haraçin. Është mësuar kjo parti me këtë lloj praktike, me këtë lloj autoriteti, me këtë lloj diktati. Madje raportet e, po themi, të Partisë Demokratike me leadershipin e vet, në atë që quhet, që media e trajton, që është një paradoks, e trajton si fajkojt e militantët e Partisë Demokratike, kanë qenë marrëdhënie direkte adhurimi me udhëheqësin, siç kanë qenë marrëdhëniet me Enver Hoxhën. Tashti çfarëdo që thuhet, çfarëdo që të ketë ndodhur, sido që procesi është shumë kontradiktor, fund fundit në PD është një kryetar i ri. Dhe gjithë mekanizmi i pushtetit që administronte Berisha nuk ekziston më. Ka reminiscenca, ka tregus që ai këtu di kontrollon, atje s'kontrollon këtu, por raporti i adhurimit nuk është më. Ka hik. Dhe tashti kemi njerëz, do gjejmë raport në fund fundit nuk pra sepse ky tjetër është ajo raport adhurimi, po raport punë vi dot, raport punë nuk bën përse një parti e cila nuk respekton asnjë gërm statutit vet. Gjithë ky proces që ne mund shikoj, ky është edhe një problem i madh kushtetues. Pra Shqipëria i kërkon llogari një ku dëgjon një shoqëri anonime të respektojë statutin e vet. I kërkon llogari gazetarit të respektojë statutin e vet. Dhe nuk kërkon llogari një partie politike që nuk respekton statutin e vet. Gjithë këto kapërcime, gjithë këto pindarizma poetike që bëhen mëna PD-s, janë normal kalkulime, po janë kalkulime grupash interesit vogla mëna PD-s. Nuk janë ato që do të bëjshin një parti të fuqishme, të fortë, etj. Kupton? Shiko, vetë termi ristrukturim. E drejt. Ka është problematik. Çe do të thotë një parti që ka njëse ka qenë dominante në jetën politike për këto 20 vjetet e fundit, e cila akoma nuk ka listat. Ku janë listat? Ku është antarësia? Nuk ka antarësi, ka pretendime, ka grupe që vijnë, ka grupe listat të antarësisë tani i kanë don mas gjithë kësaj kohe i kanë konsoliduar don. Po po, çfarë do të thonë kjo ne? Kjo do të thotë që i kanë toçitur, i kanë selektuar, i kanë prerë, i kanë qeth, edhe i kanë hapi kemi tash, i kanë hapi, i kanë myll. Pra është një proces që nuk mund ndodhi kur në një parti serioze. Goditja që një parti serioze politike hyn zgjedhje, jo vetëm me fitu. Ç'është kjo parti që hyn zgjedhje me fitu dhe në momentin që hum shkarmoqet.
ku ka ndodhi? Ja, ju keni, dhe, nuk po flas për jetën politike në Evropë. Çka si më ndodhet, që mund të ndodhi. Jo, po flas për Maqedoninë, po flas për ku dëgjon kë, për Kosovën madje. Edhe Kosovë nuk ndodh, nuk shkërmoqet. Partitë të djathta shkërmojnë gjithë që u krijuan mas 90-s. Po, po, këto janë lindje. Këto janë probleme, ato ajo djathta që shkërmoqën lindje. Kë janë procese që kanë ndodhur deri në 95-ën. Tu bëhet fjalë për një parti që ka mbijetuar 20 vjet, nuk është si partia e Lez Valesës për shembull. Ti mbijetoi një mandat edhe mbaroi. E Havelit, dy mandate mbaroi. Mbaroi prapë. Pikërisht pra. Tu janë 20 vjet. Nëse kështu vjen çdo gjë atë që do nesër. E pa ky është problemi. O er, nuk e di, kjo është mas un a shef diçka pozitive në këtë proces. Pra, nuk duhet ta shoh në këndvështrimin ka probleme, nuk duhet ta shoh në këndvështrimin ka qef mbetje apo s'ka qef mbetje. Gjithsesi, Partia Demokratike i ka hyrë një ristrukturimi. A ka diçka pozitive? Flitet shumë hapja e Partisë Demokratike, përfshirja antarëve të ri, rinis. Është kjo pozitive? Sigurisht që është pozitive na im. Apo ka dhe një gjë negative në këtë gjithë këtë rrugtim të ri, le të themi. Absolutisht jo, ristrukturimi dhe ringritja duhet filloj, por në radhë parë duhet të respektuar piramida. Ajo çfarë është baza e djathtë. Duhet të them këtu shtresat përskutuarve politik, ballistët, zogistët, lëvizja për zhvillim kombëtar, pasi po të bëjmë një analizë thjesht çfarë ka ndodhur me partitë e djathta në Shqipëri. Segmenti nacionalist dhe segmenti i djathtë është i përçarë në 10 segmente më të vegjël, të cilat do të bashkohen, do të ishin sigurisht faktor. Vetëm në Durrës kemi 3 shoqata të përskutuarish politik. Ekzistojnë 2 parti ballit kombëtar. Balli Kombëtar Demokrat dhe Balli Kombëtar. Ekzistojnë dy parti të çambe. PDU-ja që ishte alate në qershor me koalicionin e djathtë dhe një tjetër parti që ishte me koalicionin e majt. Po ashtu edhe shumë elementë të tjerë të persekutuar politikat që kanë vuajtur në regjim. E djatha shqiptare ka qenë si në prizë identiteti. Si do të pasqyrohet kjo në këtë çfarë po ndodh? Pra, le të themi, a do të shërbej ristrukturimi i Partisë Demokratike, zgjedhjet, emrat e ri, njerëzit e ri, udhëheqësit e ri? Çfarë do të sjellin? Në Durrës. Sigurisht që do të sjellin progres. Partia Demokratike është një aset, edhe Partia Demokratike e Durrësit sigurisht është një element ndër më të fuqishmit e opozitës shqiptare. Durrësi është një qytet me 220.000 banorë, ka emra pafund, intelektual pafund. Sigurisht ajo që duhet të respektuar është shtresa e djathtë, e cila duhet të jetë gjithë përfshirëse në Partinë Demokratike, pasi kemi edhe akuza që i bën edhe kampi i majt, pasi që në Partinë Demokratike mund të jenë futur element që ndërtohet të akuzuar të ndërsjellta. Sigurisht që nuk megjithatë unë them që është një fenomen evropian, pasi edhe Krye Komisioneri i Zgjerimit Stefan Fylle, dikur ka qenë antar i Partisë Komuniste Çekoslovake. Vetë Angela Merkel ka qenë antar i Rinisë Komuniste Gjermanë Lindore. Pra, duke lënë më njëanë reminiscencat e së shkuarës, por duke respektuar maksimalisht të djathën, them se Partia Demokratike Durrësit është drejt një ringritje të sigurt. Turi, të ngjova kur thatë ku janë këto... Ku janë? E di pse se janë emra të gjithë që janë lakum ka vite që janë në politikën aktive dhe nuk po, domthonë, kryetarët çfarë i pengon? Tash ta diskutojmë. Ta diskutojmë. Tash këtu e prapë kthehemi ke pika ku ishim që vendimmarrja nuk është marrë nga institucionet. Ja po themun, si kanë dalë emrat që do rivalizojnë për kryetarin e Partisë Demokratike. Normalisht janë mbledhjet e seksioneve që kanë bërë ato mbledhjet e vetat vogla dhe prandaj propozohet 1 2 3. Nuk don kam përshtypjen që këtu nuk ka pas kufizime. Problemi është masi të mblidhen gjithë ato kandidatura. Kush do të sisë? Kush është? Tash po nuk dita këtë nuk mund të flas për elementin e ri si do hy me vjet. Unë jam shumë i predispozuar, jam shumë dakord me Erdën, edhe mendimi im që partia është aset publik, është aset politik i gjithë Shqipërisë. Problemi është këto, ky ngërr që këtu, domthonë, është lënë shumë e lirë Partia Demokratike për të vepruar jashtë sistemit, jashtë statutit, jashtë ligjeve të partisë. Është lënë shumë e lirë. Dhe 30 emra hidhen, kryetar partije Naimi, kryetar partije Filani, kryetar partije, ora kush janë kandidaturat? Ku janë këto njerëz që do fillojnë të shpalosin programin, projektin e vet, sepse pati një projekt,
shkoj 8 vjet. Mbaroi cikli aty projekti. Duhet të riformatohet diçka. Unë Partia Demokratike në mënyrë spektakolare, tash themi drejt, është ç'është. Me 84 deputet, pra është një vot plebiscitar. Atëherë projekti duhet të jetë projekti i asaj që themi ne, i ringritjes, i rikonstruksionit. Nuk kam dëgjuar njëri dalin me djume. Fillon nga qendra lart, nuk po them Durrës. Durrësi është derivat i asaj. Që dalin të thotë, ja projekti i kryetarit të leadershipit të partisë. 1 2 3 4 5. Jo, kjo është e vërtet. Durrës nuk kemi pas në njëri që thotë un jam kandidati dhe do bëj këtë. Flitet, herë flitet, i flitesh ish drejtori i sjellsit kandidat, një biznesmen kandidat, presidenti televizionit tuaj kandidat. U hodhën 10 emra. Pastaj bëhet një rotacion, bin të emra, del të shi një djaliri, një pam një biznesmen tjetër, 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 dhe ende nuk ka një, dhe mënë, për një përcaktim serios, ku do fokusohet, mënyrë që edhe vetë partijet e vërrejtë mësjet e hutume, po tjetë e organizume, dhe ditë të kryoj lobingjet, dhe mërë në logikës demokratike, të zgjedi kryetarën, kjo për mungon. Pra, ka humbë disiplina partijës, ajo që quhet disiplina në thojës, Zoj Dervishi, është hutim i le të themi i demokratëve Durrësit, apo është një lloj gare që edhe sikur të ketë një përplasje, të dalë më mirë në krye? Njerë, në kjo pikpamje, kjo është një proces gjithë kontradikta në imë. Po këtu, këto termat ristrukturim, rinovim, janë gjithë spekulative. Ska asnjë gjë të re. Është një proces zgjedhor besoj. Jo, kështu ka funksionuar gjithmonë. Okej. Okay. Gjithmonë kanë mbledh seksionet. Seksionet kanë propozuar dhe delegatët, kanë propozuar dhe emrin e aty që mendojnë se mund të jetë kryetari i kongresit etj etj dhe pastaj kjo shkon nëpër filtra. Dhe filtri final është leadershipi i partisë. Po, që ke përcakton një lloj kuote, le të themi. Nuk përcakton asnjë lloj kuote, përcakton 2 ose 3 emra me drejtën që jep statuti i partisë, i cili në rastin e zgjedhjes kryetarit u superu, se ky është problemi. Ky është një nga problemet. Dhe këtu s'ka asnjë gjë. Këtu ka vetëm një gjë të re. PD-ja është në opozitë në rrafshin nacional dhe për më keq, PD-ja është në opozitë në rrafshin lokal dy mandate rresht. Do të thënë është përballë një dështimi. Duhet shkundet mirë besoj. Nuk, po kjo, pra atëherë ke kush është ku është mospërputhja nga pikpamja politike? Nuk ka, po themi Durrës, sepse në qovë se, shiko, në imrana Partisë Demokratike ka pas gjatë viteve personalitete të cilët kanë kërku me insistim që mrena PD-së të ketë dhe leadership lokal. Qa ka nodhë tash? Kjo nuk nodhi. Nuk ka nodhë sistematikisht. Qa do të thotë kjo? Kjo do të thotë, për shumë dhe shkërku me në strukturët për dësë që deputetet, kandidatet për deputetet, du të zjedhin partia. Du të zjedhë antarësia. Antarësia e Partisë Demokratike. është një antarësi, ka qenë një antarësi dhe vazhdon të jetë. Vazhdon të jetë. E ignorume në të gjitha aspektet, do të thotë, edhe për kryetarët e bashkisë, edhe për emrat e deputetëve, edhe për emrat e çfarë do lloj gjëje që thotë nuk është pyet ndonjëherë kjo antarësi, megjithëse ka pas kërkesa të vazhdueshme që kjo të ndodhi. Kjo këtu nuk bëhet fjalë që të jetë po themi katuni, një katuni suksit përcaktoi leadershipin, po bëhet fjalë për Durrësin, për Vlonën, për Shkorçën, për Shkodrën që janë në qendra, fuqishme të mëdha që kanë edhe potenciale lokale që mund ta përfaqësojnë denjësisht politik qytetin e vet, rajonin e vet. Kjo nuk ka ndonjë Partinë Demokratike. Tash ti e kërkon emrat, nuk i ke, s'ke. Sepse ti mëna vetë shtatë nuk e ke kërkuar këtë. Madje edhe kur ka pas raste që të tentohesh që të dilte në një individualitet të tjerë, ai është godit në një mënyrë ose një tjetër dhe i kanë thënë ti rri rahat se ti s'ke. Dhe kjo ka shkuar edhe ke PS-ja, se është po ky proces në Shqipëri, pastaj është diktati dhe pastaj ndodhi këto humje dhe nuk dinë se çfarë bëjnë mbrapa humjeve. Fakti është që këtu çka ka këtu? Këtu s'ka asgjë tjetër. Këtu janë po ato emra që qarkullojnë. Është po ajo luftë arriviste pa princip edhe me sepse brenda do të thënë si akt formal, brenda PD-s nuk ke drejtë të dalësh të deklarosh që do bëhem kryetar. Duhet të propozoj dikush tjetër. Këto janë kinezërira që vinë trashëgime nga periudha 50 vjeçare shqiptare për çudi, domethënë vjetojnë akoma ke Partia Demokratike. Dhe duhet që jo Naimi të dali dhe të thotë që unë pretendoj për të qenë kryetari i partisë time në Durrës, po themi, ku diun ose i grup seksionit tim. Po duhet që ti të analizosh sepse procesi duhet kontrollohet nga lart.
dhe nuk duhet dalin kandidatura të paparashikueme në Fonza, që krijojnë probleme e kështu. Tash masi është ngurtësu ky proces. Ti tash I kërkon ristrukturim, po ku do I kesh këto njerëzit? Tash I kthehemi ke e madhja, sepse ajo që ka ndodhur me Partinë Demokratike në zgjedhjen e Lulbashës. Është pas e gjithë to janë konsekuenca. Do të thotë kishim ne emrin e Partisë Demokratike në pas post elektoral në nivelin e lartë një garë ku të dilte Naimi dhe thoshte unë jam dhe do të bëj Partinë Demokratike me 1 2 3 4 5. Kishte një përplasje me leadershipin tradicional të Partisë Demokratike, mbrenda Partisë Demokratike, nuk kishte. Edhe në qoftë se kishte, sepse patjetër individualitete ka pas, ka. Ne e dim. Po. Se çfarë janë dhe si është mbyll goja aty ne. Ata janë të latë dhe po ky proces është edhe në Durrës tashti. Çat përkon ti? Pjesa tjetër është që ky grup njerëzish që përshtohet, po themin thonë sa se kjo është edhe faturë elektorale që marrin ata. Po për Durrësin është një çik problematike kjo, se Durrësi nuk është se mund të jetë si rrethet e tjera, po themi ky leadershipi lokal I Partisë Demokratike të Durrës ka një lloj pretendimi më shumë se sa të tjerët. A thotë që un kam dalë më mirë se sa të tjerët. Fund fund. Mund të edhe pse do më shumë. Tash këta njerëz, sido që të jenë, procesin e shohin nga larg tani. Lajnë durrë nga procesi, thonë, mi tim ke përjashtu më, po unë të rishë, mi po këto nuk të rishë një person. Tu të rishë një grup njerëzish. Dhe madje ky grup njerëzish në prapa sken, do ketë kostën? Në prapa sken, shef se qa në dhe godet aty që nuk e donaj. Pra gjithë kështë një, është një proces shumë konvulsiv. Në kështu do vazhdoj, në shumatore. Shumatoria kjo sjell pozitivitet apo sjell negativitet më shumë? Jo, kjo do të sillte pozitivitet, sipas mendimit tim, në qoftë se do të nxirrte njerëz të rinj. Njerëz të rinj unë nuk e kam fjalën ke mosha, se këtu po spekulohet shumë. Se këto prirje ke mosha 18 vjeç, 20 vjeç, 30 vjeç, këto leqe janë prirje që tutojnë duçën edhe atë Hitlerin. Sepse rinia është, domethënë këtu vim ke politikat e spin doctors, rinia është lehtësisht e manipulueshme dhe është mosha që proteston, është mosha protestës. Edhe duket sikur po abuzon me të. Por unë quaj gjë të re, një njerëz që e njeh Partinë Demokratike, e don Partinë Demokratike, është Partia Demokratike. Ai mund të jetë 60 vjeç, mund të jetë 70 vjeç, mund të jetë 50 vjeç, mund të jetë 30. Po kash kjo. Është ç'a personaliteti ka, ç'a rezaton, sa si udhëhese drejtuese ku dëgjam ka. Turi unë du të sjell edhe një lloj perceptimi që e kam timin personal, mund ta kem dhe gabim. Ka një lloj ndjenje që ristrukturimi I Partisë Demokratike po ndodh. Për te I fakti që mund të ketë edhe negativitete, është I domosdoshëm. Dhe për më tepër që ka nevojë edhe për njerëz të rinj, ka nevojë për edhe ndoshta edhe për lider të rinj. Por jo domosdoshmërisht të rinj moshë para punës dhe e dyta. Njerëz që kanë një lloj lidhje me Partinë Demokratike, që kanë një lloj historie me Partinë Demokratike, jo njerëz që dalin në kryet Partisë Demokratike dhe janë askushi për Partinë Demokratike. E gjeni këtë lloj perceptimi në publik në mes njerëzve të Durrësit, qofshin ata të majtë, qofshin djathtë, sepse duhet të ripërsërisë atë që Partia Demokratike, si çdo parti tjetër politike është aset, është një parti e cila mos sot nesër do jetë prapë pushtet dhe do na drejtoj. Ka nga gjithë ato që thua ti, ka njerëz që me të vërtetë dhimbset, qytetarë Durrësit, me bindje apo pa bindje, të majtë apo të djathtë, por që kërkojnë një parti serioze, një parti që të reflektoj dhe të rinovohet ashtu si thua ti, jo domosdoshmërisht me njerëz moshë të re, edhe ato duan patjetër gjavuri, nuk diskutohet, por kur themi njerëz të rinj janë ata njerëz që nuk janë konsumuar politikisht, që nuk kanë pas detyrë dhe e kanë marruar atë mandatin e vet, po ta themi thojse, mund të ketë njerëz që shkojnë edhe 20 vjet dhe janë gjithmonë novatorë dhe kryejnë. Po ne flasim për atë pjesë ju konsumuar që duhet lishoj rrallën. Si do ta lishoj rrallën? Dhe problemi është këto instrumente I ka partia. Pra, unë shof njerëz takoj drejtues të kryesisë Partisë Demokratike, antar Partisë Demokratike që I dhim se dhe me vërtet duhet të bëjnë diçka të tillë. Por që ka handikape, ka përplasje shumë interesësh. Këto njerëz të ri për shembull, një pjesë në vinë me mentalitet komplet tjetër, nuk vinë me mentalitet hajtë që të ndërtojnë Partinë Demokratike, por krijojnë lobi njëse si të kapin, që nesër ku Partia Demokratike të vinë pushtetet, të kapin pushtetet. Mu kjo pjesë nuk pëlqen. Mu pëlqen ajo pjesa idealiste, në thojë, që kërkon me të vërtetë të ndërtojnë një parti me strukturat forta, një parti ku zbatohen normat e statutit, ku zbatohet demokracia e tjera. Ka nga këto,
edhe si nevojë është kjo që thotë, problemi është sa do t'ja dalin në krye. Këtë do ta shohim tek zgjedhja se kryetarëve të grup seksioneve, sa do jenë tri elementë të tillë që nuk janë konsumuar. Do shohim kë leadershipi, kë kryetari i Partisë Demokratike do zgjidhet, por fakti deri tash ne kemi neve po ndeshim një fenomen, nuk ka transparencë për mediat. Ky proces është okult. Neve informacionin e sigurojmë në rrugë operative, po theme. Nuk ka dalje të pasershme të drejtuesve të lokal të Partisë Demokratike që ne të thërrasin dhe të informojnë që nga kjo datë deri këtë datë ne kemi bërë këto zgjedhje. Kemi zgjedhur këto anëtar. Kjo është lista e zgjedhurve. Ka qenë tri, ka qenë të vjetër, ka qenë të tillë dhe të tillë. Kjo mungon totalisht. Partia Demokratike është silencio stampa, kur thonë italianët, është nuk bën. Kjo është pavësia e leadershipit. A është strategji? Unë këtë nuk arrit të kuptoj. Erdi, juve ju ka lidh puna, duke qenë se jeni gazetar i terrenit, ju ka lidh puna me terrenin, dhe normalisht keni nevojë për informacion. Keni nevojë për informacion. Keni nevojë ta merrni këtë informacion jo vetëm në rrugë nën rrogoz, por edhe në rrugë zyrtare. Në këtë kushte, ju mendoni që ajo çfarë ndodh brenda Partisë Demokratike, le të themi procesin zgjedhor, është çështje e brendshme vetëm e Partisë Demokratike apo është një lloj çështje që na intereson të gjithëve ne? Sigurisht, duke qenë një aset në politikë dhe jo vetëm, kam përshtypjen se transparenca duhet jetë më e madhe. Është shumë e drejtë ajo që tha kolegu Korriku, që të mos jenë hermetike. Megjithatë, unë në këndvështrimin tim, ky lloj hermeticiteti është pak a shumë një lloj maturie për momentin, pasi ndoshta ajo lista e gjatë shpresoj me emra që vinë nga e djathta natyrale të jetë sa më qërë në mënyrë që të mos kemi një proces zgjedhje po për zgjedhje, në mënyrë që t'i ofrojmë ndursit një të djathtë vërtet të spikatur i cili të optimizoj votat dhe të jetë një figur e respektuar pse jo edhe nga e majta. Në gjykimin tim personal, e shoh me shumë vend ringritjen e Partisë Demokratike në aspektin që figura e re, kryedemokrati i ri i Durrësit, më tepër si një ligjvënës në parlament, do të jetë një teknicien partie. Pasi do të ketë mundësi që dashje pa dashje ai nuk do jetë as nuk do të jetë pjesë e listëve e listës së deputetëve, asnjë nga deputetët. Nuk do të jetë as i pari, as i pesti, as i 12-ti, nuk do të jetë tek zona preferenciale apo tek zona jo preferenciale. Dhe duke qenë jashtë listës për deputetet e ardhshëm, them se do t'i përkushtohet listës në mënyrë që e djatha të jetë sa më përfaqësuese dhe të japi emrat sa më dënjitos një qyteti që ka një qytetërim shekullar. Naima, profesor, desha dal në këtë pikë. Ma thuj. O Erdi, është idealist, është normale, është. Nuk ka si gjë të keqe, jo. Problemi është që ne i tham që të gjëra këtu, nuk tham esencialen. Për gjithë ato arsye dhe mos arsye që u cekën në një farë mënyrë edhe nga miqët që janë këtu, ne harrum atë që është thelësore. Ky proces elektoral që ndonë në Partinë Demokratike, pavarësisht nga pritshmëritë që ka Erti, ose nga pritshmëritë që ndoshta kemi gjithë ne. Një djathë, një idealizmi, një kutigjanë, të cilat tashti janë pritshmëri që në fakt në realitetin shqiptar nuk ekzistojnë më. Realiteti shqiptar është sot tjetër komplet nga vitet 90. As madje sot realiteti shqiptar ka një mosbesim nga politika. Në të vërtetë lufta është duke u bërë në PD-s dhe kjo luftë bëhet përpara zgjedhjeve lokale. Pra, nga do që ta kthejmë ne të gjithë këto kandidatura që dalin, që bëjnë këtë luftë, që shkon deri në acarime, që shkon deri në konfrontim fizik, intriga, në konfrontime, tregon që nën të ka një lloj pritshmërie për atë që do të vi. Absolutisht fare, është ai që do të marrë Partinë Demokratike, do të jetë kryetari i Partisë Demokratike. Në këtë proces elektoral që po ndodh, o do të jetë kandidati për kryetar bashkie ose do të jetë ai që do të vendosë. Që do të vendosë kandidatin. Pra, vërtet lufta po bëhet kush do jetë kryetar. Kandidati i PD-s për kryetar bashkie, gjithë këto stërvollime që thamë ne, sepse këto janë shndruar parti të cilat proceset i kthejnë në një utilitarizëm banal. Dhe sot gjithë këto që thamë ne këtu janë teorira. Realisht, këta njerëz që janë në real politik,
thonë, kush grup do tjetë aji që do vendosi për kandidatin që do t'i dali për val Dakos ose nuk e di se kujt të Parti Socialiste. Mm-hmm. Pra lufta po bëhet tu dhe pra ndaj është acarune. Në qofë se do t'ishte një luft kështu, si që thamë ne, një luft teorike për një strukturim po, politike, të rrë do t'ishte një balet politik dhe do t'ishte shumë i kanëshëm. Një parti politike nuk mund të zhvillohet ndarësi nga fushata e pritshme zgjedhore. Jo, problemi qëllimin e vet aty e ka. Jo, qeni këtu do kish. Pra qëllimi këtu nuk është. Ky është një pragmatizëm i skajshëm. Këto grupet interesit që janë afër PD-s luftojnë që nesër të nxjerrin kandidatin për kryetar bashkie për motivet e përfitimit prej politikës. Dhe idetë e restrukturimit e një partie që do të jetë me fashën e qendrës së djathtë evropiane etj etj në Shqipëri si aspirata nuk ekzistojnë më. Në Partinë Demokratike nuk ekzistojnë më. Ekzistojnë te njerëzit. Po mrena struktura e Partisë Demokratike ka një luftë dhëm për dhëm për me dominu kandidaturën e nesër për kryetar bashkie, sepse janë dy mandate të kryetari, mendohet për 1001 arsye që do ta kapi X-i dhe Y-i këtë kryetar. Dhe ai do të ketë gjithë profitin. Mm-hmm. Sepse politika shqiptare, për fat keq, kështu është ndru në profit politik, imediat, pragmatist, të paftyr, dhe për këtë përluftohet, nuk luftohet fare për me skematizu, pa themi një profil, një partije, një qendre. Po kështu se të produktit del shumë negativ. Edhe... Po nuk i intereson kujt si del produktit, po nuk tu intereson nuk vene... do të kështu, nuk e merë do të pushtetin kështu. Të nuk e dijmë, nuk kam pasur më fan pastaj. Nuk e merr pra sepse e zgjenjen ndërsin tallë dhe nuk merr vota. Domthonë po kjo luftë, shiko. Jo, normale që ju sollët me fakte që këtu është ka një acarim, ka një tendosje, ka një e cila se do të ishte. Normalisht duhet të ishte kështu. Lëre antarsin tate, se e gjen antarsia vet po dalësh qet, të gjej se është Naimi më i mençuri edhe ai leadershipi që premton një leadership sot serioz të Partisë Demokratike në Durrës. Ti nuk e lën këtë proces shumë. Madje jo vetëm kaq. Po grupet e interesit, tash për grupin e interesit që flasim ne e dim kush janë grupin e interesit në Durrës, të cilët janë lidhur edhe me Partinë Demokratike, edhe me Partinë Socialiste, ose kryesisht me Partinë Demokratike dhe kryesisht me Partinë Socialiste. Janë këto grupe të cilët duan që nesër të kontrollojnë bashkinë e Durrësit. Kaq. Kjo luftë bëhet tun, gjithë tjera që thamë ne, janë të gjitha spekulacione politike. Që bo edhe një lloj eufemizmi politik. Për mos më tregu çan ndodh realisht. Gjithë këto kanë objektive, të marrin pushtetet, kjo nuk diskutohet. Jo, po problemi është sa respektohen parimet. Prandaj thash, zhvillimet marrin në një parti politike nuk mund të jenë të ndara nga fushatat. Parimet janë shkel. Edhe atëherë, kalon se ka konfrontim. Unë po i përgjigjem pyetjes se ka konfrontim. Nuk po them që partitë janë për pushtet. Por partitë janë për pushtet mrena programeve që anoncojnë publikisht. Kurse këto janë interesat grupesh, ne këtë po analizojmë, ne nuk jemi naiv. Mirë, të mos e kuptojmë që ne jemi mrena interesave të grupeve. Bëhet për të kapitalizuar. Kjo nuk diskutohet. Kjo është luftë grupesh atë. Nuk është parti. Është i bigjë ne mos bëjmë analizë fare. Po ne nuk diskutojmë, ne po e diskutojmë. Kjo është aspirat. Ne po e ketë një PD. Jo, ne po e ketë. Ti është një qendër gjatë. Është normale fare. Edhe herë Giovanni Sartori si thotë, partit politike thot janë grupe mafioze thot, por janë ligjet e shtetit që i majnë ato merr në kornizave. Tu mungojnë. Ka një thotë Giovanni Sartori. Pra, nuk ka se bota nuk i ka këto. Po këtu problemi është këtu dha. Ato që ti i ke shkruajt, i ke shkel. Nuk zbatohet. I ke kjo, hajde të rrim këtu. Pastaj secili është objektive jo është, por pushtetet nuk diskutohet. Edhe grupimet për ne janë, se po spati interese për çfarë po të bëjnë me luftoj. Këta nuk e di. Ne themi tash si po respektojmë objektivin. Gjitha kjo është me zbatuar një program. Kjo që ndodh. Me prodhuar një program, me zbatuar një program. Gjitha kjo që ndodh në funksion është të fitores në zgjedhjet e ardhshme. Dhe ajo çfarë ka ndodhur gjithmonë, për pavarësisht le të themi debateve, pavarësisht edhe ndonjë konflikti, kur vjen puna dy ditë para zgjedhjeve, gjërat shtrëngohen. Partia bashkohet. Ka ndodhur gjithmonë, ka ndodhur edhe fajt edhe nga djatha. Po edhe jo. Po edhe jo, sepse a do jetë po ndodhë në partinë e Durrësit, a do jetë edhe një formë e cila... Transparenca i bën mirë të procese, ti bine vanë zgjedhjeve që janë bënë Durrës për pushtetit vendorë, se përdo analizojmë, jo gjithmonë ka qenë unike partijet demokratike, më shumë ka qenë përçame, midis drejtuesve... Kjo që po ndodhë tani, së bashku me konfliktet, ndoshta do tjetë diçka e mirë që në fund, të prodhoj një lloj uniteti. Këtë do shikojmë. Kur të kemi listat e të zgjedhurve, mm-hmm. kur të kemi analizat e organizatave dhe kur të fillojmë të grumbullojmë opinionin e qytetarëve të Durrësit, me dhe pa parti, mm-hmm. dashamirës dhe elektorat gri, ato që
rrisin edhe, atëherë do ta bëjmë analizë si thotë. Kjo, ky produkt është pozitiv apo do përsërisë? Unë e quaj detyrë shumë vështirë vitin tjetër për Partinë Demokratike. Partia Demokratike vjen vitin tjetër vjen pasi traumë të madhe, që është 23 qershore, është goditje e madhe, ke humbur pasionet, ke humbur Kavajën, ke humbur Shkodrën, ke humbur qytetin që ti ke fituar qysh 91 si ke humbur asnjëherë që ka Partia Demokratike. Pra, ne do ta shohim, është test shumë i vështirë, po nëse arrihet një rezultat, është shumë pozitive. Çohem se cil para por çtu vono po vjen viti elektoral dhe ti alas ke ndërtuar partinë. Por në këtë le të themi në funksion të zgjedhjeve, në funksion të fitores, në funksion të bashkimit të partisë. Kjo që ndodh së bashku me të mirë dhe të qiedhjeve do të arrijë qëllimin si mendon? Ka një pritshmëri pozitive. Sigurisht në opinionin publik ekziston dëshira në opinionin publik majtës dhe djathtës, së pasi politikanë është figurë respektuar ngado. Nëse ky proces i rizgjedhjes së Kryedemokratë Durrësit nuk do të ketë vonesa, besoj se Partia Demokratike do të ketë kohën e domosdoshme për të gjendur e përgatitur përballë sfidës më të vështirë, ato që është marrja e Bashkisë Durrësit, e cila dështon prej 3 mandatesh. Jam dakord me Turin kur thotë që ka pasur përçarje 4 mandate. 4. 1, 2, 4. 4 është i 5. Ka patur dhe hatërmbetje. Pra, 4 mandate e bën një imperativ tashmë nga demokratët marrën e Bashkisë Durrësit, pasi mendoj se edhe ose çfarë ngjau me qytetin në këto 4 mandate është degradim i plot në sfidën e qytetarëve. Durrësi është përfituar, në Durrës nuk ka një hapësirë publike. Duke patur një opinion publik që mendoj që Partia Demokratike e ka në kahun e vetë dhe gjetjen e një figure të duhur për t'i prirë kësaj beteje, them se ka ardhur koha për rotacionin në Bashkinë e Durrësit. Bashkuas një herë. Le të themi dëshira për ndryshim, po ndryshimi nuk ka ardhur. Kjo ka qenë thembra e Akilit, besoj për Partinë Demokratike Durrësit. Mos gjetja një figure të duhur, pasi kam bindjen se opinionin publike ka patur me vete. Kam parasysh rastin e vitit 2005, kur në rang qarku fituam 10-0, Partia Demokratike fitoi 10-0, dhe në zgjedhjet e pak viteve më parë, 2 vjet më vonë, po edhe të viteve të tjera, rezultoi humbëse. Çka mendoj se nuk ishte faj elektoratit, por dikujt tjetër. Ishte faj elektoratit të rrë, por dikujt tjetër. Asnjëherë s'ka faj elektoratit. Elektorati është popull dhe populli nuk gabon kur. Populli gjykon atë që produktin që hedhën tavolinë, sidomos pas kaq vjetësh, pra që ne jemi maturuar si popull dhe etj. Ktu problemi është që po ti kthehemi prapë në pikën fillestare, në Durrës mungon uniteti që i quhet partisë, pra nuk bin dakord grupimet. Edhe çfarë flitet? Flitet që janë 3 kandidatura në garë për të marrë partinë, që është më normale, dhe ka një kandidaturë rezervë që është kemanga kryetarit të partisë së madh, që nëse partia nuk do arrit dot që të gjejë një figurë unifikuese këto kryetarët, pra ta gjejë mëna për mëna dhe të bashkohet partia, atëherë do ta bin figurën nga lart ta katapultoj. Ne për të shi them edhe emrat, nuk është një problem për shikuesin. Jo, po them, një grup është një kandidat është Ardian Muka, që është një përfaqësues djalë i ri i bizneset e tjerë e tjerë. Një kandidatur tjetër është Genc Juka, një burr me eksperiencë gjatë politike, një njeri me bagazh të madh politik e tjerë e tjerë. Një figurë tjetër është Dritan, nuk e mbajmë si e ka mbi emrin, Burgia, një djalë i ri pa eksperiencë në rrugë politike, për qenë të ndershëm me këto njerëz. Këto njerëz publikisht nuk e kanë shpallë ndërtesë vet. Natyrisht, këto dy grupet kanë mbështetje, kuptohet më të madhe. Ky tjetër ka mbështetjen e deputetit Bylyk Bashi. Me fjalë që edhe ky është inspirimi i këtyre të treve, me fjalë për të marrë, kjo është gjë më normale në botë. Dhe mund të mbohet qefi që partia një nga këta tre ta vej ta zgjidhë kandidat me bashkëpunim, me mirëkuptim, jo me goditje, jo me përplasje, sepse kështu unifikohet partia. Po unë kam frikë se mos do si vitet e kaluara që këto janë përplasje e ka prur pasaj komandantin nga Tirana, kryetari ka thonë këtë keni, edhe votojnë zgjidhjen. Kjo ka ndodhur. Ka ndodhur. Ka ndodhur. Jo, shikoj. Se problemi është kështu. Kjo është tradita. Me këto duhet shumë punë për të thyer traditën. Pra pas skenime dhe intriga që ndodhen brenda partive politike bla bla bla, duke e prerë nga këndvështrimi i Partisë Demokratike në Durrës, që janë 4 mandate që i merr posa janë.
gjithë ekspozeja që u bë këtu për Channel tregon që është jemi po në një situatë, pra me skena, me papaskena, me dhe ka edhe një fenomen shumë interesant. Përpiqet, dhe kjo është paradoksale, kjo tregon që në Partinë Demokratike nuk ka mekanizëm analize. Nuk funksionon, është kërkuar kjo me vite, nuk funksionon si aty. Dhe Channel po kërkohet të imitohet fenomeni Vangjush. Edhe del që në qovë se PS-ja mori një vangjush nga hipoteka dhe nga biznesi dhe e boni, e pranoj mërë në vete. Ky ishte modeli suksesëm. Po nuk ndonë dhe historit për sëritën këto gjona mo. Dhe mendohet në subkoshiencën e Partisë Demokratike që gjemi njëri si vangjushi edhe ta përplasim me vangjushin edhe do fitë. Nuk është kështu mo. Sepse ka një reflektim edhe për periudën e dy mandateve të vangjushit. Po ka dhe një reflektim publik në Durrës për raportet e denatyrume të politikës me biznesin. Pra këtu po bëhet politika biznes. Nuk e di, ka sistem analize, nuk ka sistem analize pra mëna përdof. Unë do të kërkojsha nga në këj proces, do të dojsha, do të kisha dash, nuk e di, kjo nuk besoj që do të nodhi, nuk është se s'ka tentime. Ka tentime edhe në Durrës në Tiranë. Edhe kudo, po flasim këto që janë qytete kryesore. Unë do dojsha që nga këtë proces të dali një grup, një kryesi e Partisë Demokratike në Durrës, ka në kryetari e të tjerë, po një leadership lokal. Se ne themi kryetari, po si një leadership lokal, i cili tjeti zoti në këtë momente që është Durrësi tani. Pra, duke minu si imperativ të vetëmi funksion që ka këtë proces për plasin elektorale në vidin e arshëm, të prodhoj për Durrësin një program politik që ta bëj me vete, jo si një program masilit që ndron një njëri i biznesit dhe interesat e ti, po interesat e Durrësit. Dhe kjo është një gjohë shumë e vështirë në situatën ku është sot PD-ja. Është gjohëja më e vështirë. Kjo është në fund fundit sfida e Lulbashës, është pikrisht kjo. Dhe në Durrës, sfida e Partisë Demokratike, jo, nuk është sfida ati gjithovi, është sfida Partisë Demokratike tani, edhe nëse është të gjenë një personaj dhe personaje, të cilë të japin Durrësi një program, të cilin Durrësi mos të përkthejme njëherë si një program tjetër, si një program tjetër biznesi, mbrapa cilë që ndronë një biznesi fuqishëm, që do të bëjë partijë. Në qofë se do të nodhik shumë, që do të perceptohet dhe Durrësi është një qytet izjuar, me nivel shumë të lartë inteligencë dhe analise. Dhe prandaj dështon Partia Demokratike dhe kanë dështu 4 mandate radhazi në luftën e vetë politikë. Ka dështu dhe Partia Socialiste. Po pra, ka dështu Partia Socialiste. Ka dështu partikur kanë bagu. Ka dështu gabime partia. Pa tjetër, sepse kanë bëgë të... Kështu është 2700 vjetë qytet. Dhe tu jemi, është një qytet që nuk të pranon ka shkollaj. 2700 vjetë qytet. Nuk mund t'i fshesh mrena një partije interese dhe tu e të biznesit në Durrës pakën. Nuk e di, se me ne... Nuk e unë që komë të nëllë, për ndurës nuk nëllë kjo. Ti e këtë shumë për parë, s'kan marua lezjetën partijë me ato, kanë fillu që vjetë. Jo, po tani po nëllë kjo. S'kan fillu, s'kan marua më ledhjet, unë nuk e di kur do marojnë zjetët. Nuk e di, se di kur do marojnë zjetët. Procesi që po nëllë kjo të regonë që këtu kërkohet dominante, janë grupe që përplasen, nuk përplasen programe. Pa tjetër. Po përplasim për këtë, pa kush të kapi dhe kush do të bëhet gjas me një program i PD-s, janë ato programet e vjeta që flejnë aty nga 15 vjetë, dhe të dali një emër, a i do jetë naimi dhe mrapa naimi do jetë një biznes, ose një grupë biznesi. Në Durrës kjo formullë që aplikoj me sukses PS-ja, nuk ka sepse edhe PS-ja, shiko, po ta shovim, unë e kam bisedu dhe kam së tërë bisedu, sepse këta janë më abedet vjetra në Partinë Demokratike, nuk është asë gjotë reja skapin me Miri Hotin, Partia Demokratike zgjodhi një njëri që s'kishte në valencë politike, nuk ishte funksionar politik në momentin që ishte deputet, për nuk ishte kryetari PS-s, nuk ishte shumë aktiv, nuk ishte aktiv, ishte një njëri popullor. Dhe politika u morë. Pra kishte valencën popullore, një person popullor, person që e donte. Ne u përpoqëm atëherë me i kundërvu me një doktor tjetër, e tjere tjera, ajo nuk funksionoi, i ku maroj. Pas ta i vjen një tjetër, nga tashi tu vjen biznesi, dhe shbo me kokën, dhe funksionoi. Dhe ne bëm për të njëtën skem për plasja ishte biznes me biznes nuk funksionoj ke krau jon po themi ke krau i qëndës des po krasim për krau në qëndës des dhe pastaj qarë nëllë ne identifikun kandidaturën e kryetarit me kryetarën e partijës Durrësi ta pranon është leksion kjo
sepse ndërkohë ti shif ke PS-ja, asnjëri nga këta nuk ka qenë kryetar I PS-s. Nga këta që kanë fituar. Madje kanë qenë njerëz me distancë. Kanë distancë madhe nga Partia Socialiste. Tash këtu çfarë bëhet? Por kërkohet në këtë luftën që bëhet sot, edhe që është kaq e pa skrupull siç është. Po bëhet për të identifikuar emrin kryetarit, në kryetarin e bashkisë, që do të ardhim. Ja, të ardhim tash. Nëse do ndodhi kështu, kjo do të jetë një fatësi e madhe. Shpresojmë që të ketë mrena PD-s forca që të mos e lejojnë që kjo të ndodhi. Dhe unë mendoj që po të lejohet të votë lirë, kjo nuk lejojnë, sepse edhe mrena PD-s njerëzit e kanë kuptuar me kohë që çfarë interesa luajnë edhe si luajnë. Unë do ta mbyll pikërisht me këtë gjë që tha Zoja Dervishi, me shpresën që gjërat procesi akoma s'është mbyll, do të është akoma larg mbylljes. Ka fillu, ka kriju përplasje, debate, deri edhe diku konflikte, por ndoshta shpresa ekziston. Turi me një fjali, ekziston kjo shpresa që do të dali diçka e mirë në fund, të përfitojmë gjithë ne sadopak? Unë dëshiroj që tjetë, kështu si shtuti, nuk di se cila është, sepse do të zgjidhë konferenca kryetarin, po. Nuk di ku janë anëtarët e konferences. Do të ditë brumin, që të shofë se qa buke del. Por nuk dita listën e atyre, nuk them do të se si do dali. Po, shpresojmë që tjetë... Po, do dali durës i mbi këto voglat... Shpresojmë dhe kam shumë dëshirë që tjetë një figurë përfajsuse, një figurë dinjitoze, që të ditë për plaset, më betej politike, me kundështarën e vetë që është Partia Socialiste. Dhe nuk di që të thamë, do shtë do blidhe me prapë, të diskutojmë, të bëjmë post... analizën e sepse akoma shpejtu nuk edhe e përsëris nuk kam listën e konferencës. Duhet të shoh antarësinë, duhet të shoh nga vinç për bërë kanë çburra janë gradë etj etj. Dhe kjo do ta zgjedhin. E kuptoj. Këtë do ta zgjedhin. Zoti Dervishi, ndoshta me një notë kështu ju e përmendët disa herë që Durrësi të dënon. Dhe Partinë Demokratike në disa raste e kanë dënuar. Partia Demokratike në Durrës dënon leadershipin e vet. Është drejt. Okej. Ndoshta u shpreh Partia Demokratike që dënon leadershipin e vet. U shpreh un gabim atëherë. Po e marr un përsipër. Do ndryshoj? Keni shpresën? U shpresoj që ky proces sa ka kohë ka ngel, po të kryhet të rikthehet analizë serioze të asaj duke heq aspektin nacional. Të asaj që kanë në Durrës. Me këto 4 mandate, po të ndodhi kjo, po të ketë një reflektim thellë, serios, dhe po të mos kërkohet që të manipulohet sërish edhe një herë antarësia e Partisë Demokratike me flukset e biznesit, unë mendoj që procesi do të jetë edhe do të jetë një gjë shumë e suksesshme nëse do ndodh. Është vetëm kjo rruga, s'ka rrugë tjetër. Nuk presim idealin, asnjëherë s'ndon, po do jetë pozitive të paktën. Sigurisht them, gjithmonë ringritja një partie restrukturimes dhe shka pozitive, personalisht të uroj që filtri partijak e partijës demokratike të eliminoj personat e ardhur nga biznesi, pas ishë një mod politike e futur nga Patos Nano dhe zbatuar më pas nga krerët të tjere partijës socialiste. Demokratët duhet i kundër përgjën me një figur intelektuale që nuk vjen nga shtresa e biznesit. Madi për këto, unë jam i gjykimit personal se nevojiten edhe sondaje në popull tek grupet caktuar, lagjit caktuara, cila është figurë intelektuale i jashtë klasës biznesit, e cila do të përfaqësonte një bazë sa më të gjerë në piramidën e së djathës Durrësit. Të nderuar teleshikues, mas gati një orë pak në këtë bisedë, një gjë është e rëndësishme. Partia Demokratike është një forcë politike e cila është aset, qoftë në rastin e qytetit Durrësit, po qoftë në rang kombëtar, është aset dhe të gjithë ne jemi në një farë mënyrë të interesuar, të dim, të kuptojmë se që ndodhë, por edhe presim që të marim një rezultat pozitiv në fund të këti procesi restrukturimi ku ka hyrë Partia Demokratike, ku njerëzit jenë qartë për alternativën e saj, për platformën e saj, që në një mënyrë apo një tjetër, kur të vim përball zgjedhjes, të dim çfarë të zgjedhim më të mirën. Ne do mblidhemi prapë me kolegët e mi gazetarë dhe publicist të diskutojmë pikërisht nështë a këto tema, pse jo dhe pak më gjërë si mas momentit. Duke ju falendurur për durimin, ju uroj natën e mirë.